Një palestinezu që lua për vdekje nga ushtarët izraelit në bregun perëndimor. Viktima, si pas autoriteteve izraelite, po tenton dhe të kryen të një sulm terrorist me makinë. Dhe për këtë arsye u neutralizua dhe u ekzekutua pran kryqëzimit Gitaj Avisar në zonën e Salfit. Terroristi mbante një thikë dhe forcat e armatosura e neutralizuan atë, deklaroi ushtria izraelite e cila shtoi më tej se nga incidenti nuk pati persona të tjerë të lënduar. Ndërkohë forcat palestineze nga ana tjetër thanë se 39-vjeçari Ahmed Jakub Taha u vra nga plumbat e okupimit pran Salfit dhe ai nuk po parashikonte të kryente asnjë sulm. Për shkak të rritjes së dhunës në territorin e Bregut Perëndimor që nga janari këtij viti kanë humbur jetën 99 palestinez, 19 izraelit, një ukrainas dhe një italian, sipas një numërimi të AFP bazuar në burime zyrtare në të dy shtetet. Mes viktimave nga radhët e palestinezve ka pasur luftëtar, por dhe civil si dhe fëmijë. Ndërkohë nga radhët e izraelitëve, viktimat kanë qenë vetëm civil dhe të mitur.